Është qitësi më i mirë shqiptari këtyre viteve, por i pakënaqur. Arben Kucana ka dalë kundër federatës ku bën pjesë, duke akuzuar se presidenti Stefan Rufa i ka bërë pa drejtësi, duke mos e dërguar për në lojërat europiane i do të zhvillojnë këtë vit në Bielorusi. Kucana ka dalë me një letër publike, por gjithashtu dërguar Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, kryesisë së federatës, si dhe vetë kryeministrit Rama, ku shkruan se presidenti ka caktuar djalin e tij Henry Rufa, i cili sipas tij është më poshtë me rezultate. Kucana publikon edhe renditit e garave të fundit se dhe renditit botërore, ku shihet sa i ka qenë qitësi më i mirë shqiptari këtyre kohëve. Sportisti 51 vjeçar ka qenë pjesëmarrës për Shqipërinë në lojërat olimpike të vitit 2012 në Londër, në garat e 10 metrave dhe 50 metrave me pistolet, po ashtu ka përfaqësuar vendin në aktivitete ballkanike, duke u shpallur dhe kampion i gadishullit, ndërsa ka thyer gjithashtu dhe rekorde. Ai është kampion i Shqipërisë për 10 vitet e fundit. Lojërat e dyta europiane do të zhvillohen në kryeqytetin e Bielorusisë, Minsk, nga 21 deri në 30 qershor, me Shqipërinë që pritet të garojë me 12 sportistë.